Zonja dhe zotrinë, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me kryeministrin e vendit Edi Rama, i cili ishte në takim elektoral në Dropun. Letësojmë dhe krijojmë mundësi për banorët që të ndërtojnë një ekonomi të vogël familjare dhe të ndërtojnë një rrugë me një perspektivë për të qëndruar në vendin e tyre. Nuk diskutohet që kjo është një zonë me potenciale të mëdha të pashfrytëzuar dhe besoj që në vazhdim e punës që kemi nisur në radhë parë për agroturizmin, është qasja e duhur për të kombinuar zhvillimin e bujqësisë të blegtërisë nga një anë, nga të gjithë ata që kanë këtë mundësi, me zhvillimin e një ekonomie familjare të bazuar të agroturizmi, që transformon shtëpit në bujtina dhe kryon mundësi mikpritje për turistët përmes produkteve të zonës dhe falë dhe traditës mikpritjes në teritore si këto që kanë histori, që kanë pika të rëndësishme të trashëgimisë kulturore për të vizituar dhe kështu me radhë. Nga ana tjetër, ju e dini tani më që jemi në një fushat çuditshme, sepse nuk kemi konkurencë të drejtë për drejtë me kundështarët tradicional, por kundështarët tradicional në vazhdim e traditës së tyre kanë shkuar shumë larg duke ndërmarrë një ofensivë të dëshpëruar kundër sistemit demokratik dhe duke u përpjekur të marrin peng zgjedhjet për të marrë peng procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Në pamje të parë, kjo mund të duket si e sforcuar, si arsyetim, ose mund të dëgjohet si e mund tingëlloj, si diçka egzageruar, po në fakt është mëse thjesht për të parë e për të dëgjuar, duke ndjekur gjithë zhvillimin e procesit destruktiv që ata kanë ndërmarrë, duke parë përshkallëzimin nga gjuha e egër e urrejtjes e baltës në jetën e përditshme politike që është një karakteristikë e tyre tek braktisja e parlamentit, pastaj djegje e mandateve, fillimi i përshkallëzimeve të dhunshme në rrugë, prodhimi i pamjeve të shumtuara dhe dekurajuese nga protesta të organizuara me punonjës bashkishe, me punonjës ndërmarrjesh bashkiake kryesisht dhe me të rinjë rrugëhumbur të maskuar me molotov, me zjarë, me skena shqetësuese për njerëzit, shqetësuese për komunitetin ndërkombëtar. Pastaj nxjerrja para çdo proteste e atyre përgjimeve të famshme si prova tronditëse të çat vërtetave të zbuluara në Gjermani që në fakt ishin materiale të prokurorisë që në 2016 për cilat prokurorët nuk bën asnjë hetim, nuk nxorën asnjë përgjegjësi, nuk kërkuan dëshkimin askujt, po përkundrazi i mbajtën kyçur edhe i dorëzuan tek partia dhe partia i mori edhe i nxori në këto ditë të zeza për ta, sepse nëse për Shqipërinë afrimi i momentit të negociatave me Bashkimin Evropian është si një dritë e re në rrugën drejt ardhmes, për ta është si një re e zezë që afrohet, pasi negociatat me Bashkimin Evropian fillojnë me drejtësin. Dhe Shqipëria në tryezën e negociatave duhet provojë se ka një sistem drejtësie
që funksionon. Dhe një sistem drejtësie që funksionon është një sistem drejtësie që e garanton barazinë gjithë para ligjit, që nuk i ndan njerëzit në njerëz pa pushtet dhe njerëz me pushtet, në njerëz zakonshëm dhe në njerëz të paprekshëm. Kështu që gjithë kjo është një arsye fort për ta, për të shkuar në këtë rrugë çmendurie, duke mbjell, u përpjekur të mbjellin, në fakt, frikë, shqetësim, angst, pasiguri, do në çdo ndodhi, do bëhet hataja, etjere, etjere. Dhe duke bërë, dhe duke bërë një ndarje dhe tyrash partit me dhunën në rrugë, ndërsa Ilir Meta me dhunën në zyrë, dhunën institucionale, dhunën antikushtetuse, duke dhunuar kushtetutën. Një histori shumë me shëmtuar e turpshme që meriton të ndëshkohet, jo thjesht nga shqiptarët që nuk kanë lidhje me ato parti, po dhe nga ata që u përkasin atyre partive. Edhe këtu në Europë ka demokrat, ka njerëz që besojnë tek Partia Demokratike, normal, s'ka asnjë problem. Ka njerëz që nuk besojnë tek ne, nuk e vlerësojnë ato që ne kemi bërë. Janë shumë kritik. Duan një orë më parë që të ndryshojë situata politike dhe që Partia Demokratike të vinë në qeveri. Është krejt legjitime. Por këta njerëz të cilët jetojnë me punën e tyre, që nuk ushqehen nga përsheshi i shupit, edhe trurin nuk e kanë lënë në frigoriferin e shupit, janë të parët që duhet ta kuptojnë se gjithë kjo është kundër tyre, është kundër punës tyre. Një demokrat ekstremist në bindjen e veta, i pa lëkundur, i pa përkullur, që nuk do të hajë asnjë arsye tim, është në drejtën e vet. Por nëse ka një dyqan që hap në mëngjes, edhe shikon xhiron që bie, duhet ta kuptoj që kjo është fatura e kësaj maskarade ndaj Shqipërisë. Nëse ka një bujtin, një hotel, dhe merë ato e-mailet e anullimit të prenotimeve nga turistët, duhet ta kuptoj që kjo është fatura që i vjen si rezultat i kësaj që ndodh. Nëse është në arë atje dhe pret që të shesi prodhimet dhe nuk funksionon gjëja si që ka funksionuar një vit më parë, duhet ta kuptoj këtë gjë, që gjitha kjo është kundër ati vetë, kundër familjes ti, kundër komunitetit. Nëse negociatat nuk hapen, do të thotë që përsëri do të kemi një vonesë. Dhe përsëri nuk do të filloj procesi thelpsor i zbatimit të ligjit dhe i ndëshkimit të njerëzve me pushtet që kanë shkelur ligjit. Sepse është fundamentale kjo për Bashkimin Evropian. Shikoni historinë e vendeve tjera, Kroacia, Rumania, Bullgaria, tjera të më radhë, është e lidhur me integrimin. Kështu që andaj 30 qeshori nuk është çështje thjesht kush do dali kryetar bashkie. Por është çështje më e madhe se kaq. Kush do të kontribuojë me votën e tij për t'i dhënë fund një remire kësaj historie dhe për të dhënë një mësim të popullit. Mësim të popullit ndaj gjithë politikës. Për t'ju thënë politikanëve një remire që ju sjeni mbi ligjin. Dhe kush nga ju guxon të dalë mbi ligjin dhe të sfidoj ligjin dhe të turret kundër institucioneve duke përdorur njerëz si mish për top kundër ligjit është i destinuar të dështojë, nuk ka shans të fitojë. Djegët e mandateve, djegët e gomave, djegët e institucioneve nuk sjellin fitore. Nuk mund dot populli dhe shteti, dhe pastaj sigurisht dhe shumica që qeverisë të dorëzohet dhe të negocioj
demokracinë, të negocioj parimet bazë të bashkëtesës demokratike. Është populli që zgjedh politikanët, nuk janë politikanët që zgjedhin popullin. Është populli që i zgjedh partitë, nuk janë partitë që zgjedhin popullin. Pluralizmi është që jemi të gjithë në një mendje që kush do të zgjidhet bujrum, por ama është gjithashtu që secili ka mendjen e vet. Nuk ka të zgjedhin me zor. Nuk do të marrësh pjesë, mos merr pjesë, paç veten qaf. Edhe merr një qaf dhe ata që të kanë besuar deri dje. Sepse jo të gjithë njerëzit shkojnë në parlament, prandaj edhe ata që janë në punën e tyre, zgjedhin dikë që në parlament të mbrojë interesat e tyre, interesat e vendit, interesat e fëmijëve. Çdo më thon kjo djeg mandatin edhe ikën, e thua un po bëhem popull, pastaj futesh mes turmës gjenca budallëj. Edhe ca njerëz të sinqert po të verbër që turren për te kufirit të ligjit dhe përfundojnë për burgje. E pat njëri nga ata vajti atje, ai kishte çuar atje të digjnin. Edhe vajti tha, unë erdha ti qetësoj. Do më thënë, mbetën në burg ata. Ata që ai i mori për djegur mbetën në burg, ky doli. Me se bebe një vajti ti qetësoj. Çto më thënë kjo, që të shkosh në burg për hesabet e këtyre personave që kanë hallet e veta të mëdha, me të ardhmen, me drejtsinë, me politikën, me faktin që nuk fitojnë dot me vota. Gjë më thënë jo. Pase kush e ha këto që ne në 2013 që ishin në opozitë, mundëm Sali Berishën me gjithë gardën e drejtuzve të atërshën PD-s, Zofina Topalin, Ridvan Boden, Marina Bregun, Gens Rulline, një gardë që nuk krahasohet me gardën e sotme, kishin pushtetin, kishin policinë, i kishin të gjitha, dhe ju dini mirë që ata i përdornin të gjitha, pra ata i mundëm ne, kurse për të mundur Lulin me Gridën edhe me Salianin, na që ka dashur që të blejmë vota. Kush i ha këto? Kush i ha këto? Kujt e tregojnë këta? Se e bukura e këtij populli është që ky popull mund të ketë gjëra që akoma janë të pamjaftueshme për t'i thënë vetes që jemi njësoj si të gjithë në Europë. Po ka i gjë që s'ja hedh kush për politikë. Është populli më politikan i botës. Edhe nuk e gënjen dot askush. Kush e merr për budalla, e pëson, merr faturën. Ndërkohë, për të kthyer edhe një herë tek dropulli, unë kam besim që me Dimitrin ne do të bëjmë punë të mira. Mrekullira nuk do bëjmë as këtu as gjikundi, por do të bëjmë punë të mira. Ju e keni parë Gjirokastrën, se si ka ndryshuar, keni parë disa sheja ndryshimi këtu, e kemi ndihmuar këtu kryetarin e bashkisë. Por ka shumë akoma për të bërë dhe besoj që do t'i bëjmë. Do t'i bëjmë me këmbë tokë edhe duke u munduar me punë çdo ditë, me durim. Nuk bëhen dot gjitha gjërat për një herë, nuk bëhet dot gjithçka që duam, bëhet gjithçka që mundemi. Jo gjithçka që kemi bërë, kemi bërë mirë. Kemi edhe ne kusuret tona, nuk jemi të rënë nga qielli. Përpiqemi të reflektojmë, përpiqemi të korrigjohemi. Po ama një gjë është e sigurt, më të mirë se ne nuk ka. Bëni, është edhe krahasimi i thjeshtë, shikoni mënyrën si ne organizohemi, si ne komunikojmë, njerëz normal. Shikoni ato çetat e tyre në përkthesa rrugësh, futu këtu e dil atje, pash një status tani, po qeshja me tërmetin të Tritansheut. Tritani sot shqyrë, se kisha me rakë, se do përfundohen lumë. Sot, se do dilte dhe ura e Leklit, ta këshim vajtur, edhe shqyrë, se ishte problemi madhë.
edhe bën një status që që edhe me kë pas që kemi futur ilegalisht në përmet, na ka fshehur tërmetin makina, kemi hyrë atje, se ishin këta, ishin 50 të dëshpëruar atje në një kthes rrugë, njësoj si ata enveristët e 91-shit, që nuk e kuptonin fare, një bota kishtë ndryshuar, qora, shurda, edhe dilnin edhe i zinë rrugën, njësoj si këta, njësoj si këta. Ata mbanin fotografit e enverit, këta kanë atë pankartë ramaik. Edhe vinë nga mbrava me, edhe unë ikin nga qytetin qytet, ta vinë bas me. Këta vinë bas me. Më rrisin shpejtësin që ti iki për para gjithmonë më shumë, shko atje, vinë këta prapë, ik atje, shko atje, ik, vazhdo, ik, shko. Një gjë, që të temë, është pabesueshme. Është pabesueshme, njerëz që merren politikë, ide zero. Komunikimi me popullin, një katrahur, një çmenduri, zi, kriminelët, mafia, droga, të merri maf. Program zero. Leadershipin shikojni vetë, këtë marrësh e këtë lësh. Njërin me brillantin në ndej, tjetra me filxan këte, Malkon, dajnë në bërë, kejnë parë njërës, nuk e di, janë në ca sekte fetare që mblidhen për të malkuar, Malkon një dil në për mitingje, në këto qorbat e vogla, po futu në televizor, Malko, zoti shpëtoje Shqipërinë nga blerja votës, si u zotit me fushata elektorale, të parën do kapë të falxore, ndo i thoshtë hajde këtu, mbyllën shpi që mos blesh do të vota. Se ku që ka blerë vota në Shqipëri, e ti gjithë Shqipëria, nuk diskutohet që po zotë shpëto Shqipëri nga blerja votës. Këpëton? Qa politikë është? Qa ka kjo me njerëzme? Qa? Ku hynë këtu da një sfida demokratike? Pasaj që shkjo e këthujem politikën në sport fizikë? Parlament vinin me muskuj, fute i kryetari partis me gjup i fryrë, ku po shkon, kur nëzirte vezet nga gjepat, gjuaj me vez, tjetra hi qizme, bjeri me qizme, qa është? Që politika shka ku, ku hynë politika? Politika është krijuar që njerëzit bashkë bëjnë gjëra që si bëjnë dhëtë vetët. Mblidhen bashkë njerëzit, ka një ide në kokë edhe thonë, jemi bashkë, që të nëzirim këtë ide, ta bëjmë realitet. Po këshu për s'ka nevojë për të mbledhë bashkë, se cili për gjuajtur gjuhën vetë. Që politikë është kjo? Fizike, merë njërë, shko, bjerë i shkollë, dishtë dire e tjetra ndejë, thot, dhe dashuroj më rëtovin, thot, kemi bërë zborë, thot, po se kishim, nuk e kishim pritur, nuk e kishim ditur, që që nga kaqë dashuri e madhe më rëtovi, o që kisha dashtë një eri më rëtovi. Kretare bashkije Shkodrës, o që kishta dashi më rëtovi, thot, dhe ikën zër i fare, duket vetë ja sigurje në film, sigurje në film Rozë. Po që bëshu? Që është kjo hali madhëshu? Dela i tjetëri atje, kryengritësit në burg, kryengritësit, thonë ramaik, heroin, të persekutuarit politik. Që pëndur? Mirë thoshtë e shvej ku shkretë, mirë u që pëndur, po të pëse të gjithë për njerë, se të pak të në të ketë, u që pëndur, njëri, okej, po këta u që pëndur të gjithë bashkë. Në i ta në ceka, se e parë, e jeni parë njëri ta në cekën, 80 vjeqë, se i thash 70 vjeqë, po më fillu në shkruin njëri, o është 80. 80 vjeqë burë, gjindë, sigur ishin hedhur, sirën, bërtiste, malkuar, qumështi, malkuar, giza, qa bëqë, malkuar djathi, malkuar buka, kush ka ngrën buk, kush ka ngrën djath, mos votojnë drejtë qeshorët, malkuar fëmijët, malkuar... Qa bëqë? Ishte dalë, sigur kështë e zënë Tartakuti, i ishte rënë, e ishte kap epidemia, po që pyëtë më që të themu, leje mos... Po ne i kemi të gjitha fajtë, po na u qëmonë të gjithë për jërë, se së pëjmë bajmë do të mëndër. E nuk e këshim, tani,
tani që të jemi të qartë, nuk e kishim bërë ne, po fajet ne i kemi, nuk diskutohet. Nuk kemi diskutohet, po që ti bëjmë ty, këta e me hënë. Këta e me hënë, se më thonë mu e lirë me dhe një lirë me dhe është me hënë, zi hëna. Shfaqet zhduket, si të vijë rotullimi. E kapëm të rotullimi mirë, qëndroj, bëri ca punë të mira, tak tani është futur në atë pjesën që është futur rotullimin në krahun tjetër, tani smeret vesh se ku do dali kë punë. Merë presidenti, thot firma ime, së është firma ime, keni pak shu. E, shteti është firmë. Latinët thonë, karta fletë. Nëse vendoset rregulli që firma ime s'është firma ime, mbaroi shteti, se unë mund të firmos sot, nëse e marrim e tërheq firmën time. Normalisht unë dhe askush nuk tërheq dot firmën që ka vënë para arsi ose para arsi para arsi, e ka firmosur kryeministri një vendim caktuar, nuk e marrun dot ta tërheq. E ka firmosur institucioni. Çish kjo? E firmosa unë, po unë e tërheqë të nxjerë një firmë tjetër që heqë firmën time, se firma ime nuk është firma ime. Edhe gjithë populli, me këtë teori, duhet të pranoj që kjo që nga se nesë nxjerë një firmë tjetër, për një gjë tjetër, pas nesë një gjë tjetër, është një situatë që duhet të trajtojmë, dhe si një lojë situatë klinike të opozitës. Kështu që prandaj, në 30 qershor është rëndësishme që të mbyllë procesi dhe të gjithë marrin atë që ju takon. Atë që nuk është absolutisht fare gjëkundi, kënaqësia apo dëshira apo qëllimi jo nga ana ime që ti kemi të gjitha. Që thonë ai do të gjitha, do t'i kapi të gjitha. Po të ishte kështu, ne 2 vjet përpara e kishim gati. Nuk donin të bënin marrëveshje, ju kujtohet. Amerika u dorëzua, Europa u dorëzua, na thanë futuni vetë në zgjedhje se me këtë as merresh vesh. Gjulieta rrinte në balkon atje thoshte do idhem. Unë i lutesh aman marrëveshje, do hidhem. Po nuk i thash hidhu pra. Nuk e pranoja dot që të hidhej edhe me çarçaf. Me qarqaf lartë u përqafuam në katë dytë atje të kuvëndi, në katë tretë është, në gjitje e lartë, balkon katë tretë, u përqafuam atje, u bëm marveshjen, mori qadeshi, gjysmën e qeveris, drejtori, komisionin e zgjedhjeve, dhe përqa që të futej në zgjedhje, të pranon të rezultatin dhe voton të vetingun, se dhe atëherë ikën se zdojnë voton të vetingun. Edhe të mos e shanin më Shqipërinë në gjuthuaj, se e meruan tërve. Ik, tako Gjerman, fol, droga, krimi, dhe ata, tako Finlandez, fol, tako Holandez, tako Brazilian, këju delë për para, dhe man, droga, krimi, ka droga. E qëmëndën, miletin me këtë punë. Po qatë realizuam, më rëndë, sa atërë të pak në nuk i dojgjë mandatë, sa atërë të dojgjë mandatë. Atërë nuk gjuani me Molotov, tani gjuani me Molotov. Si duke të kanë menduar që pa i bërë këto, morëm gjysmën, tani po i djekim fare ta marim gjithë. Se me zgjedhje nuk e fitojmë dot. E po kjo nuk mund vazhdoj shumë. Duhet të mbaroj kjo punë në i pikë. Duhet të mbaroj. Me gjithë ke qardin për Gjulietën, që do të mbaroj, tani unë Romeo mund të bëjmë një herë, po s'mund të jetoj si Romeo gjithkohës. Nuk ka kuptim kjo punë. Nuk ka kuptim kjo punë. Ju faleminderit për durimin, megjithse kishte pak shumë ajër të kondicionuar këtu, po prapë është një sauna socialiste tipike. Shumë faleminderit për durimin, edhe do vim përsëri edhe mbas zgjedhjeve. Po, dhe nda 3 vjetë s'vim më, shu gjë, Amanet Dimitrin. Edhe shëndetet shdo të mirë për gjithju, falim dhe.